Në Malin e Krujës, shtektari ynë shtekton shpesh. Këtë radha i viziton monumentet e kulturës dhe të natyres e Malit, kështjel natyrore mbietesës e shqiptarve. Në monumentet e kulturës, është tegu i lasht i Malit dhe vendi i shenjt i bektashinve. Në monumentet e natyres, janë shkombin këlqeror të varg Malit, Kruj Dajt. Mali i Krujës është tërheqës në të qitha stinët e vidit për të shëtitur. Nga 600 metra këtu, në qytetin e Krujës, për të ngjitur atje, në balkonin e Malit të Krujës, në 1000 metra, në luadhet e Malit të Krujës, në 1000 metra, dhe pasaj edhe 200 metra për të shkuar deri në majën më të lartë të këti mali. Është një mal i cili na vjen në historinë e tij me tre emra. Emri i parë që njihet është Tumenisht, emri i dytë është Mali i Krojeve dhe emri i tretë është Sarisaltik. Shëtitja është e këndshme sepse shtegu është shumë i mirë në këtë mal. Është një shteg që na dëshmon se ky mal është përdorur gjithmonë nga vendasit, nga shqiptarët për të mbrojtur. Dhe kështjella e vërtet e shqiptarëve në këtë zonë është ky mal. Sepse atje, ata kishin të gjitha mundësitë e tyre për të jetuar në kohë të vështira lufte. Sepse atje kanë kullota për baktitë e tyre, kanë ujë, ka burime ujë në 1000 metra lartësi. Këtu lëm rrugën automobilistike dhe marim shtegun e malit. Pas pak, do të ndeshim në kaldrumin e vjetër. Do të ngjitemi duke ndjekur gjithmonë shtegun. Është shteg i ndërtuar me gur gërqeror. Ndërtuesit e kanë ndërtuar edhe për kafshët e barrës. Janë këto shkallë këtu, të cilat formojnë shkallë basament për thundrat e kafshëve. Buz rrugës vendosen gur ndarës dhe përforcus. Shtrati i rrugës është me çaku. Materialet janë gërqëror të nxjerrë nga shpati i malit. E pas ka kaluar tërmetin, po nuk është i rrezikshëm për qytetin? Është i rrezikshëm. Është shumë i rrezikshëm. Është i shkëputur në tre pjesë. I gjithë ky masiv është i shkëputur, i prerë në tre pjesë. Dhe është gati për të rënë. Mjafton të dali pak nga qendra e vete e gravitetit dhe do të bjeri. Edhe shumë i rrezikshëm për qytetin. Por, të gjithë të shkëmbenjë që shikon, të gjithë janë shkëmbenjë të rrugullisur. Të rrugullisur. Gjatë tokë formimit, gjatë daljes nga lëvizjet e tërmeteve,
nga lëvizit tokë formuese tektonike. Edhe pak dhe dal në kuadër 1000 metra. Kjo pjesë e shtegut është e ndërtuar në rrëz të këti shkëmbi bazë gëlqerar. Është shumë mirë e ndërtuar. Dhe dëshmon se ka një teknik shumë të lashtë. Ndërtimi, teknik ndërtimi shumë të lashtë. Gurët se si janë vendosur, gurët si janë prerë nga shkëmbi dhe si janë vendosur për të bërë kaldromin. Dhe pak. Kuadrën 900 metra kemi këtë burim krua, janë pikërisht këto kroje që e bëjnë jetë dhënës të matë, që e bëjnë një vënd mbjetese për shqiptarët. Krua 31 maj 1927, Pamirës në Gjip Topqiu. Këtu, me këtë shkëmbë, me këtë copë shkëmbi, mund të kuptojmë atë që ndodhë në fushën e Thumanës, poshtë 38 km në thellësi të tokës. Tërmeti. Nga lëvizja e plakave, tokë formuese, tektonike, tektonik do të thotë tokë formuese në greqisht. E, nuk janë përplasje plakash, po janë ndeshje plakash. Imaginoni dy mundës që ndeshen me njëri tjetërin dhe shtyrin njëri tjetërin dhe t'i kërcasin kockat njëri tjetërin, si që po më kërcasin mua tani kishta. Kështu ndodhë, çdo kërcitje është thyerja e një shkëmbi. Dhe nga thyrje e një shkëmbi, lindin ato rëkundje që ne i themi sismike, tërmete. Ato plagat janë si kjo.
Disa janë të formuara nga lava që del prej qendrës tokës në fundet e oqeanëve dhe disa të tjera janë të formuara nga kjo lavë që ka dalë mbi tet dhe ka pësuar pastaj ndryshime nga agjentët atmosferik dhe është sulmuar nga asteroide, trupat tjerë qelor që janë ndeshur e planetin tokë. Nëse plakat do të ishin të lëmuara, si që është kjo anë këtu, ato do të rëshkisnin tek njëra tjetra dhe nuk do të ndodhin thyerje, nuk do të ndodhin lëkundje sismike. Por, ato plaka kur ndeshen me njëra tjetrën, në pikën e ndeshjes kanë formë të tillë të shkëmbejve të coptuar. Është pikërisht ajo që në gjeologji e kemi mësuar që në klasën e parë gjimnaz, quhet litosferë, pra ajo pjesë sferë e tokës prej guri. Dhe është pikërisht ndeshja e këti materiali shkëmbor me njëri tjetrin, që shkakton thyrjet e shkëmbejve në atë pikë, në atë zonë ku ata ndeshën me njëri tjetrin. Merë me mënd, këtu jemi në lartësinë 1000 metra, dhe kemi këtë thyre që është këtu, në vargmalin krujt dajt. Merë me mënd, që ndeshën shkëmbejnë ose një mas toke në thelsi 38 km tërmeti fundit. 38 km tërmeti datës 26 në dorë dhe 0 km tërmeti, një nga tërmetet e pas lëkundjeve që ka ndodhur sot. Në një zonë që është 30 km nga shëngjini e deri në Durrës dhe e gjërë pashtu 30 km, janë 27.000 km kub material. Merni me mend që në këtë masë kaq të madhe, diku, ndodhë pikërisht kjo ndeshje e këtyre masave të mëdha të tokës, të asaj që quhet pllakë e Adriatikut me pllakën e Eurazis. Janë pikërisht veprimet e kësaj ndeshje që shkaktojnë thyrjet e këtyre shkëmbejve, njëherë tani, njëherë pastaj, njëherë edhe janë pikërisht këto thyrje shkëmbejsh, ato lëkundje të një pas njëshme që ne ndjejmë. Përja ti edhe Mirdita, si ju shuajnë? Gjumaj e Hoxha. Ju shikoj edhe ju shikoj familjarëshin duke që jeni në këtë vend qenë. Po. Kena artë në Sari Saltik. Po. Vim nga Sok Vendas. Po. Familje Ramazan Hoxhës. Po, mirë dhe më dojnë. Vim për venin e shenë, për të nëndimu. Po, ju keni arëm këtë ditë që në gjithë Shqipërin flitet për tërmet. A keni pësur në i gjohë nga tërmeti? Bere që avesi e mishna shërmirë. Pra najta vim për të ru, që ta kalem sa ma mirë, edhe ata që janë... Si të të shërë, edhe ata që janë... Halë, që i kara tërmeti, zotin i moftë, edhe ne të shpërblim sa mundësi kina. Është gjithë familje jote? Po. Gjithë familje ima është. Zotnia? Po, burri, Ramazan Hoxha. I pari shpëjis. Da qitë dhe këtë nomës dhe që i sa kësë mund. Zotnia i pari shpëjis. Kjo është baba. I jo e një kërë familjarë. Po, po. Sa vjetë që jeni? Unë jam 70 vjeç. Qivi moshatar? Da të njën të se nëndi pjerë? Da të njën të se nëndi. Qivi moshatar pashme? Kënë ardhë për të vizitu këtë sëllë.
Po? Që të më ndullën për që jeshtë ju jeshtë në udal në hajër nga i tërmeti pa vest, pa i pa ashtu që të më në... Erdhët të në këtë vërshet. I pa pritur, edhe që po të përthonë, unë i një modë zote të gjithë ta familje që jenë prek nga tërmeti. Gjithë e fëmijët e tu? Këtë e fëmijët e mi. Sa ke? Sa fëmijë ke? Të shi që ta në qënët e qënët e qënët e qënët e Më sajtë e një pa mesa. Unë kam 6 fëmijë. E një pa mbesa. Goca, qona, pachme, me një pas, kretë si familje. Kretë si familje të... I pachme, i pachme. Vini shpesh të nësë arisalti? Apo me raste? Jo, jo, me raste. Me raste, me raste, me raste. Me raste. Po, djali matësh? Kjo është i dyti. I dyti? Po. Si qëoni? Shpëtim. Shpëtim? Ju një mofshin këto vene qenta. Falim dhe, gjithashtu dhe juve. Edhe këto janë niprit. Oh, kjo që i ka me popla. Si të qëojnë ty? Si ke emrin? Besarda. Si ke? Besarda? Besarda, si. Shko në shkollë di Besarda? Në kopësht. Në kopësht. Po ti si ke emrin? Gjoel. Si? Gjoel. Po, në qëfar klasi e? Në 4. Në 4. Pa ishtë vlajota apo këshiri e ri? Ja, një timaj. Ashtë një vi. Pa, pole i rja. Ciao, jam Mirjo. Jam Mirjo. Ti vivi në Italia? Ha? Ti jemi në Itali? Po. Po në Italia? Abruzzo. Abruzzo. Ma parli in italiano o in albanese? Sì. Vai a scuola in Italia? Vai in Italia, dai. Sì. Sei venuto dai nonni? Sì. Sei contento? Sì. Hai trovato i nonni bene? Tu eri qua quando è successo il terremoto o no? Appena arrivato. Sei arrivato per vedere i nonni? T'ha stimato in ship? Fai in ship? E mi ci prese? Sì, lei lo è mezzo mondo. Io meglio, eh? Io meglio. Vediamo se lo conto. Venga in Italia. Kam vjetë vjeqë, vinë nga Italia. Kam ardhe ke gjyshtë e mirë. I gjyshtë e mirë? Po. Nuk ishim pësuar do me nga tërmeti? Ja. Erdhe për të ndimuar? Po. Po, po. Po, se dhe këshu ndimojmë kër jemi afur, se jo avim shumë të ashurin? Po. Po. Falem deri. Po, ju? Jeni mamaja? E nësët e... Po, mamaja, kjo është mamaja! Për shëndetje, e kam emrin Donald. Jemi shkolla apo në punë? Jo, kam punoj. Ku je? Rrinë Itali. Edhe ti në Itali? Po, kam arë të takoj rëpë të afermit se kam tu, zyushin, nanën... Po? Të afermit ma, daja, pusheri... U shqetsuat nga tërmeti? Po, shumë. Prindit, familje juaj gjyshit ku banon? Në sukt vendas. Kishtë dhe pasoj atë nga tërmeti? Jo, shqysyr zotit jo. Nuk kishtë. I gjetët mirë? Po, shqysyr kretë mirë. Vedem në i damë të vogël, po kretë mirë. Por, më duke se fletë më mirë italisht. Më mirë, po, po. Më mirë italisht se Shqipë. Shprejsh më mirë italisht se sa në Shqipë. Po, me gjithat dhe Shqipën mirë. Jemi rritur andej. Jemi rritur andej. Sa vjeç ke vajtur atje? Në moshën 8 vjeçare. Tani kam 20 gati 21. Një qarek duhet për të ardhur nga krye deri këtu.